Bucur, o cărțen, e bucurăști, valia, cu cărțen,
banjadës o tri, nësa për të ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show programin Odon! Mirë mbrëma të gjithve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma Shqiptarë, ku do që të jeni, nga do që të jeni! Si gjithherë, javë për javë, ja ku jemi bashkë në spektaklin tuaj, këtu në sheshin e fjallës e mire, këngës e bukur, Odeon, në Radio Televizionin 21! E, do të kemi shumë qëka të bukur, po pikës pari publiku në kemi të mrekullu shumë. A e dini që... A e dini që sonë të kemi hyjneshat e bukurisë së Dardanisë. A e dini që sonë të kemi artistët të mdha. A e dini që sonë të kemi sportistë. A e dini që sonë të gjithë bashkë jemi. Këtu në Odon. Dhe jemi në javën e festave të mdha, festave emblematike, duke filluar nga epopeja e madhe e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe vazhdojmë, po kush bën për njeriun më shumë e më mirë se sa mësusi, dita mësusit, 7 marsi. Edhe, kush përgjigjet më mirë e më ëmbël, e në çdo kohë, e në çdo moment, 24, në 24, e tër jetën e saj, si nëna, 8 mars. Qysh? Policia përgjigjet 24 orë. Normal, normal. Jo, nëna ka një hersin, në përgjigjet, normal. Apo, a? A, mytë, është të thirë t'i beni. Që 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 nëna si ti? Ja, të shenë kanë sionë, ishenë kanë mirë bëllë, pa ka telefona, unë tash në ebë në këmërështë. A pëse tash unë e mirë, a? Ta, unë e për veti hëndë, dënë jem kanë e mirë, për t'kallë dhe drejtë. Qysh, a je kanë e mirë si njerë, a e bukur, kështu? Jem kanë e bukur, a em, a shtoj së fafe. Jem kanë e bukur, jem kanë njerë i mirë, jem kanë e sinqertën e përgjithë shka kaj. Se jem e, a dinë, shpirtën e këm veshë, a Kur s'pe kuptoj, duhet t'i qënë gjithmonë këtë drejtim e ki fjallën për zemrën, gjithmonë apo? Ja, unë e këm luva li bëllë najma, bëdine këtë këmë orëtopin e atë. Non, a ka mundësi me dalë qëtu? No, në spithua ka mundësi me dalë qëtu. A bëdine shpithu të nona ati? Shpithu, shpithu, shpithu! O, e dëla, kjo e dëla, falj. Non, me respektin ma të madhë lulla s'kum ble, po urimet e të morësit. U, është të nëna. Falim të i rëtë shumë. Në më sinuve. Më nështë i por papërë. Eve, urime, gjitha nënave, 8 marse. 8 marse. Gjuaj! Sigurisht nuk do të mbetemi këtu, sepse do të vazhdojmë spektaklën. Jo, jo, s'kena kunaj, t'i kire që punë. Për herë, ndryshën, ndryshën, nga kjo s'ken, tër glamur që është dorë vendore, me Talbau. Me Talbau, po. E qëfar gëllinderi, lullim dhe. E prekje dhe dritat që janë gazi led nga podjeva jote. Dritat nuk u zeqë mdarrima najmë. Mdarrima për dritat. Edhe, leta falenderojmë nga zemra, gjithmonë sponsorin tonë general, që është Labikon! Dhe, ecim tutje me marketing. Parima? Thank you.
Uji i Alpeve është i vetmi uji që merret nga burimet në lartësi 1200 metër dhe është i patrajtuar kimikisht. Sasia oksigjenit në ujë nuk e rëndon organizmin, prandaj uji i Alpeve preferohet edhe për sportistët. Gjithashtu është i mirë për eshtra dhe grashtat zëna, pasi që përmban kalcium. Uji i Alpeve prodhohet në fabrikën më të pastër në Kosovë. Uji i Alpeve, për shëndetin tuaj. Qendër rehabilituese që funksionon nga shekulli 13, me një traditë shumë vjeçare, ofron një trajtim profesional me shumë shërbime nga një staf i gjerë mjekësor. Në këtë qendër ka burime të ujit termomineral me efekte mjaft qëruese. Këtë mësëmiri e dëshmojnë pacientët tanë. Banja Klokotit ka një ambient të pasur dhe relaksues, me restorante, parqe dhe shumë gjelbrim. Qendra për mjekësi fizikale dhe rehabilituese. Banja Klokotit. Klokot. Qa pje që shie? Në viti kone ketë. Erdhan që spital me shyur than tripët bajke. Po që ta thash dalë edhe une, hajde shkujna. Vital Medical Center, qendra shëndetsore diagnostike me bashkohorja në vend. Shëndeti është pasuria më e madhe e njeriu. A thash që keme dollë djemë të ri? Në mërë që një dispozitë në i kanë gjonë. Bravo, hajtë të një kanë u që pinë. Bërë të një qëpë, qëpë. Gjindemi në klinë. Falenderit shumë. Dhe jemi rikëtyrë në emë. Jemi rikëthyrë në spektaklin tuaj këtu në Odeon dhe do të vazhdojmë pa humbur kohë. Do të aftojnë i protagonistët këngës e të artit e të skenës në përgjithsi. Gogja moti se këshim parë, bukur që na vjen në javën e festave. Zonja Zotri, për ju, për ne, për të gjithë, Gani Mete Jashanica! Tjetër, sonte do të kemi diçka tepër të veçantë në skenë, po le ta lëm tani fshehtësi për të dukur edhe më bukur më vonë. Një grup i madh artistësh sjellin diçka të bukur sonte. Vjen një lloj frontmeni e tyre sepse ato janë bashkë të gjitha për herë. Zonja dhe zotri, profesoresha e nderuar Nazlije Beadini. Gane, mirë se erdhe. Mirë se ju gjitha. Po si jemi gane? Mirë shumë. E disa motis t'kemi po, edhe në Odeon, gogja motis nga ke qenë? Po, mati, mati s'kam qenë, 4 vite ndështë. Tashi, në u dukë sikur edhe prej skene, gogja Orallova, është e vërtjet kjo? Në fakt, ende po egzistojnë njerë sikur ju që po mëftojnë në përkrahje të këngëve të Mirfilta të këngës Shqipe. Pra nda jo, jam aktive në emisionet të vitit të ri, në televizionet të ndryshme. Mirë është, mirë është. A mos je koncentru të rruga ma shumë edhe se pare të anena e mina? Po, gjithë do të adim që jeta është me gjatë se karjera. Nazlije, mirë se erdhe. A si përshon jeta
e arsimtare, si e arsimtare, po. Profesoreshe e lëndës? E lëndës edukatës muzikore. Edukata muzikore, në shkollën e mesme? Në shkollën fillore. A në shkollën fillore? Anton Zaku Çaliku. E kishe mbaru muziken më herët, apo? Po, kam përfundua Akademinë e Muzikës. Do me thonë, tani vlen ajo ma, ato që kanë mbaru për muzikë edhe duhet fakultetin, pa tjetër ma, s'mundemi me kështu përgjysme. Tash më duhet edhe master. E, sonte ju kam anash kështu, po mundësia me madhe për t'ju uru edhe 7 marsin, edhe 8 marsin, duke uru 8 marsin, ju uroj sigurisht edhe në nësime, edhe ty mihrive që nesër i pjetë. Edhe nënës time. Edhe nënës tënde. Edhe gjitha nënave, sigurisht. Do të njerëz jenë kurreshtar me ditë, për shembull kur e ka vjera e kujdo qoftë ditëlindjen. Unë e kam mas leti mund shumë sepse nana Naimit me 8 mars e ka edhe ditëlindjen e shfrytëzoi rasin me auru. Zuar 120 e dashur. Mirë, Gane, kam nga po vazhdon, a? Po vazhdon. Dhe do mi vetë besnike gjithmonë, a? Pa tjetër. Pse nuk koketove kur me bo pak ma komerciale? Nuk e di, shumë shpesh e kam pyet vetën pse po përpiqem t'i ruaj vlerat, po edhe kjo është një lloj patriotizmi. Është një lloj patriotizmi, po. Po mendon që vetëm kështu, sepse tashi bota po rrjedh ndryshe, muzika sikur është bë universale. Na sonte do të kemi diçka me Nazlien edhe shoqet e saj, po tham, të veçantë që bëhet, po tashi muzika, nëse është ajo, nuk mund t'i themi veç muzikë kombëtare, a Nazlie, veç muzikë kombëtare, s'mund t'i themi? Jo, s'mund t'i themi. Është artistike? Artistike, ne si kor, ne jemi themeluar si kor, dhe jemi korin e Xhmije Pagarusha. Mirë, për muzika juaj. Muzika jonë është për shemë, muzikë qytetare. Ganimetja asnjëherë s'ka koketu, ka për plot këngëtarë që s'kan koketu me ritme tjera, me përmbajtje tjetër, me... Kurse muzika po universalizohet me qujtë kështu, a, sikur po, apo globalizohet. Shkon Stingu prej Amerike dhe merë diçka në Arabi, shkon ai tjetëri, atje. Kurse na, si duket e kemi pasë pikrisht në baza patriotike rujtjen e këngës kanë më thënë. Po, shumë e vërtet. Sepse në fillimet e karrierës time, ti e dinajm kur i kam këndu shot e Galicës në vitet 84-85, ka qenë një lloj motivi kënga e Mirfeld që ti ftojmë njerëz ta dojnë Adeon, ta luftojmë okupatorin. Do me thonë, gjithë shka e mirë filtë edhe si mbas gjitha gjasave, mu nuk ka pjekë në kryë ajo edhe nuk kam dashtë të koketoj kur, për ndryshe edhe Negji nuk ka pas kur dëshirë që unë të fut e mujrave të ndodhë, po them, Negji, me gjithë, po. Pas ta ju ta kutë edhe Naimin, Naim Krasniqin, pa tjetër, edhe bashkëshorti jemë, insistim. Që gjithar ka qenë pro këngës së Mirfeld. Ismeti kritiku maj mal. E se ku dëzë me gabu, diçka me fut në i talavan, e diçka vjove. Ismeti... edhe Ismeti i shidru. A ti dhërohet në me Ismeti në ere? Jo. Për kongë, a ti dhërohet për kongë kështu? Kur kemi kënu në përdasma... A të thot në ere, kënom diçka se jam i mërzitun edhe... Kur kemi kënu në përdasma, besam, gjdo herë e kom pas thuja se për balë, kështu, edhe kritikun matë madhe kom pas, i thosha, o njëri, po kjo dasëm, kjo kalan, asë një distonans dvogë nuk kom gudzu me bo prej Ismeti, se me njerë më ka fanë time out, shko që atje më rapa të zemi. Bukur shumë. Me gjitha të, në jetë konga atë ka vlejtë si burim eksistence? Po. Gjithmona po herë pas herë? Në fakt, jo, vetëm periudën e para luftës, dhe me thonë, 92, deri në vitin 99, pastaj 99-ën, kur ishte luftë në Kosovë, unë thash, vlezrit e mi po vrahën, edhe motrat e mija, unë nuk do të dalë të këndoj, edhe pse më varësha prej këngës. Qështë keni jetu ato vite? Me ta thonë, zdi janë besan, kom punu pundore. Kam punu pundore, pundore, për me egzistu, për me egzistu, ojna, me Gajtan, edhe me Gjimpan. A me grep me Gajtan? Po, në vitin 99. Hera e parë që po thudë dhe që po dëgjojë? Ashtë hera e parë që po e parë. Në vitin 99. Pastaj,
Në vitin 2000 u punësova. Pashko, në vitin 2000, ku ishit shatu? Apo ja ishit një kujt? I kam porosit garak. Një fëqinje imja, që ajo jetoj ke prej saj, ajo i merke edhe ishit ke në tetovë. Sepse atje paja unë nësërisë... E ke pas plasmonin? Po e kam pas plasmonin. Në tetovë edhe në ato pjesë të... Në ato pjesë të Macedonisë. Po për ndryshë... Me gjitha të naim, edhe ajo është pjesë e artit, apo? Po. Është atë dhe ajo. Absolutisht, është për mu vlerësu. Po. Në vitet, në ato vite, në vitet e hershme, janë momentet kur keni me e të vërtet, pa rrugë, pa ku gjë, pa, edhe fillon i smeti me punu diqka, por, për fat paracitet kënga, po. E shit një albumin, edhe i smeti një familje të ndëruar që... Nuk kemi me dukur që prej këngës kemi me pas, kemi me jetu nga kënga. Sepse dhjetë atër në imë... Kër i ke kënu shote Galicës, nuk kemi pagu, biletat i kemi shqit, po që ato bileta ne i dorkë, ne i dhëtim, ne i diqka, këso ka qenë? Qashtu, dhe më thëmë kanë qenë pages modeste ka qenë ajo. Në vitin 2000 jam punësu në një kompanit sigurimeve, që tashe 18 vite punaj. 18 vjet i bona aty? Po, 18 vite. Diri në vitin 2007 jam përpjek të luj në dy vale, edhe të përpichem... Ta kultivoj artin edhe të këndoj në parahengjët të ndryshme, edhe të punoj, mirë po nuk mujta me ja dalë, sepse ose... E vështirë, ose... I ke pas edhe fmit matë vegjel, edhe fmit matë vegjel, edhe... Ose u dufke me punu, ose u dufke me vazhdu këngën. Mendova ma gjatë, u kvalifikova në drejtimin që punoj, e mbarova edhe fakultetin, edhe mu dukë që... Ma e gjatë, si e thash ma herët, është jeta se karjera. Sepse pa, ma ndej fillun edhe disa probleme shëndetësore, që nuk isha në gjendje të ri në një publik shumë të gjërë, të ri në kam, pra ndaj vendosa që ta mbaj këngën vetëm me këngë shqipe të mirë fjeltar. Këngën për shpirti. Që të mbes besnike adhurusve të këngëve të mija. E pa mirë, Nazlije, sikur është të shkryuar, sotë do të kemi vërtit këngë të bukura. Galimetja në kasim një këngë të bukur, këngë premier, a është premier? Po, premier jështë. Në Deon Barem është premier, edhe na jemi të lumëtur për këtë gjë, ta dish këtë. Bile, kur më ka të regu Ismeti, i thash, o, qenë ka gjërë bukur, edhe i thash i gavën tjetëra e bëjmë, thamë, u bë, mirë, shqyqë që na burrat edhe mujna me folë, ka i herë dhe ne me ndëgrave, se... A ka posë rëzik me i thonë, ti... Jo, me i thonë ju... Në asë një moment. Jo, a? Që është kurë si ke thonë i smjetit jo, a? Ne. A i maskori ke thonë po? Mirë, atëherë, dojna me këndu këngën, që sonë të kemi fatin e mire të rralë, si premier të ashiojmë, e pas taj do të flasim për të. Dhe që jemi shëndruan në syrëvesh... Hajde. Sepse tekstin e kam marrë në Facebook, vetëm dy strofë. Edhe ju kam lutë, zotriut Ismail Rëgjepi, ju lutë e ma ka mundësi që t'i shtoni edhe dy strofa se jam interesuar t'a bëj një tekst. Me plot dëshirë ma ka punu edhe ma ka dhuru tekstin, kështu që publikisht desha t'a falenderoj. Sepse është një tekst me një gëtash... Nga Facebook-un, Facebook i shkrove shumë, interesant të kjo. Ishtoj dy strofa, ja? Ishtoj dy strofa dhe e bëra këngë, orkestrimin edhe muzikën e ka bërë Naim Krasniqi. Edhe e këndon Galimete Jashanica. Skena këndon. Cerpi cu mehile în aer
Do ta realizosh. Shumë shpejt. E po bukur shumë. Do e presim një klip bukur, një këngë që na mbetet. Është interesant këngët tua Besin. Besin. Do të janë jetë gjata. Edhe dimë i përzjedh, sigurisht. Dhe kjo është kafsi. Ju kam thënë Sabriut edhe shkurt e fezës, ju tërë jetën keni ditë zgjidhni këngë. Po dhe kjo vlen edhe për Tijuana. E pyesin një aktor hollywoodian, me cili s'po duhet krahasohem asonas Sabriu e të tjerët me aktor hollywoodian i thojnë si duket të jesh një aktor hollywoodi. A i thot po nga jasht duket si një oqean shumë i madhë, po të jesh brenda në të duesh të dish të notosh. Pra ndaj ndoshta edhe une e Sabriu e shumë këngëtarë që i kanë jetë këngët i me jetë gjatë, atëherë kanë ditë në tojme. Po pra da jetë... E thash një gjatë bukur se zdo gjatë duket e keqe edhe e pas gjithshme nëse nuk jenë mësusit. Janë mësusit që kanë ditë në tyre që në mësojnë të në tojme. E, Nazlije, kë grupi juaj që keni fillu një aktivitet shumë të bukur, artistik, pak të vështirë, jo shumë të përkrashëm të ne, por quhet Nexhmije Pagarusha. Kure fillut këtë ide, kure se ndërtuat, kure realizuat? Po, falë profesionit, që une kam muzikën profesion, dhe falë disa shoqeve, që ishin një grupë bukur i madhë, shfaqën dëshirë që ta themelojmë këtë një korë, që të mërëmi pak me, ne kultivojnë këngën e vjetër qytetare, dhe themeluam tash dy vite, ka dy vite. Dy vite janë? Dy vite. Fillimisht jemi themelu me emrin Kori Zërina, ku pas tre muaj shpunë intenzive, ne bëm promovimin e korit me rastin e ditëlindjes të të madhës zonjës Nexhmije Pagarusha. Që Eduard Trokasim! Përshëndesim!
Dhe në këtë rast, ne në ditëlindjen e saj të cilën e festuam në teatrin Dodona, e ftuam zonjën e madhe, bëm një organizim shumë të bukur, dhe ishte prezent na përkrahu edhe me këngët e saj, dhe më pas lindi ideja pse ne këtë emër, pse jo emrin e zonjës madhe, dhe mbetëm të stepun të habitur, tham, për ne është knajtësi, është mburi, është një emër shumë i madhë, por ne s'kemi pas as guxim që të kërkojmë këtë emër, po me gjithat ajo shprej vullnetin dhe ne pranuam, dhe me njëherë morëm emrin Nexhmije Pagarusha. E, bukur shumë, do të flasim edhe me tutje se Mihria kam në asjelë diçka të veçantë në vazhdim. Po, tani ka arë momente kur unë me knasin më të madhe do të iftoj Tuku Lukat me një pik humore. Por se çka i ka ndodhë zonje Sofie në nduar trokitjet e juaja do të shohim tani. Cefaleksin, andon, mirë shumë, që? Që, halo, streptomicina shkru në juaj? A, po, fandit, në falë, veç pak se jam telefon, fandit shumë. Alo, urnoni? Po, zonë, veç urnoni, po, doktori juaj. Dje që ishe, po, po, ndëgja, ato me paketim të koqë, në gjurë kuqe, i pinë para buke. Po, po, me atë paketimin e gjatë, po, gjata. Po, dhe po, me uj. Po, po, do thot me paketim të kutë, gjata, po, me shkronja të zeza i pinë para buke. Po, dhe? O, po, po. E, ato me dverdha i pinë mas buke. Do thot paketimi ma i shkur pak. Po, po, dhe dverdha. Careta, po, qashtu, careta, bash. Që ato i pinë mas buke, mos harë. Po dhe, po, mas buke me uj. Po ndash një gotë, ndash dy gotë, ndash me shish, pi qështë dush, veç pi. Ndëgjo, ndëgjo, zonjë, sështë mënësia ashtë uj blem, a uj bunarit, veç është me pi, rëndësi është kokra me shku në lukë dhe me për funksionin e vetë. Po, po dhe, po, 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 zëtë. Po si nuk morrin vesh, morrin tham shqip, ja shkruj, kështu dhe nuk kuptan, nuk kuptan, këtë, këtë. A mi pi para buke, a mas buke, atë kuqin, atë verdhen. O, doktor, bre, o, je këtu, doktor, se maruova, shkuova, doktor. Ku po shkon? O, doktor, a je gjoll, po, po, gjoll. Hajde, urna, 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 urna. O, doktor, maru është, doktor. Ku po të dhem? Borki po më dhem, doktor. Qysh, borki po të dhem për më në kryt. O, doktor, për kopi kryt se qysh ato më dhim borki, pa shas gjuhet e met për kreje për dojnë më ndollë. Aha, aha. Kruste, maru dhe. Mirë, mirë shumë të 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 të. Atëherë, pëse së përlem rë rastin, ti vetë je policë? Po shështë të mire, ki të menu jam, a me hopë rastin taj kamarje që ma ka pru kofen, a me hopë rastin taj lio për shë ka bo qumështin. Aha, e, të shkër... Jem të shimër të kyqje. Mirë, që sa, dhe thëtë, që sa jeni duke... duke ndirë këtë dhimët... Doktor, unë e borkin e kam mëti me vjeti, gjithë ka qëre e marë me vjeti. Ma shpar ishe mu ka lajmru, mu ka lajmru... Mu ka lajmru në Viber. Që? Janë një shita që ka dal, ka dalit të mbolloj ka në Facebook. Po që kumë prit kur pisoj, a, ku është fundit, mas shumëti që mu ka lajmru në Snapchat. Par me një e doktor, ku mu lajmruj kënë Snapchat, ma qitë ke guhën. Edhe pjusha shoj, mi qitë ke edhe vështë. Ju bërë doktor, po për hajgoj, është kështu trup, në trup më ka morë. Ka bërë një kontrol dhe një këllurë këtu? Shka, doktor? Një kontrol, një kontrolim. Kontrol, po më shingjirë ti kam e vjeti, jë përgati taman. Te shu dhe... A që të e? Jo të tëllë qatje, po që të usunë, që të kamë... Shë e vjetëm të tjerës, doktor, tash. Hajde. Janisha? Shumë e drejqë ka si shtetë urtë. Aha, vazhdo? E? Në, po. Më falë,
Nuk po të reka zemra për se jam ka ndëgjoj? Për doktor, për zemrën e kam knej! Aha, aha, aha! Okej, vazhdo mërë frymë thell. Ma thell? Për doktor, zdi në të vish me morë gumën, për të da pëmyt na! Vazhdo? Ma thell? Ma thell? Doktor, jëmë ljodha, dalë pa për bazeni që jëmë ljodhë, jëmë tesh, apo më shetë? Vazhdoj me shpinë. Merë frim? Merë frim? Merë frim? Merë frim? A e kreve? E pa, mirë është. E mirë, go mirë. Ti, une do t'i piti shkujt sa barë, ne? Ty? Dhe besoj që do t'at nëse ti pin regull, ty? 10 dit, sak, regull, mënyrë të pa huqme, do t'kaloj. Shka të më mqit? Dë barë, ne. A banë ku o krabë e doktor? Normal. Që edhe ma let mi pi kokra që hopat. Barna, kokra, hopa, njëtja, njëtë. E shumë i përdojrë? I përdojrë 10 dit, a mo gjithqysh mi pi regullisht njërë të regullë. Pa ja huqë kur? E doktor, a mi pi para ujt, a ma shujt? Jo, pi mas munarit, po që keni mëra para ujt, a para... Dhe gjë, ti pacient, se marova me juve, nuk më rënsi që shepin, është më rënsi me pi. E doktor, unë e nështë amë një të regëllë që mëj me pi, a me kërës për djenë që ka me pi, se që ashtu e kam punën, doktor. Pala të të mëmë të rihën ditë, po që ashtu e ki punën, një regëllë? Ja, që ashtu e kam punën, vishë me kërës për djenë që nështë amë një të regëllë që mëj me pi vazhdimisht. Qështë, po më nësë një pi të regëllë? Që mëj me pi, doktor? Ja, dush mi pi të regëllë. Ja, shmëj, që ashtu e kam punën, doktor. A ma dush mi pi të regëllë, se pa e pi të regëllë, duke ka... Ja, shmëj, doktor, që ashtu e kam punën, doktor. Me të vërtetë, unë? Ja, kush mundet? Mëj, doktor. A mund mi pia? Po, më mund mi pia. Tani shumë i pin, pra, s'u problem, i pin mirë tregull. Jesh moj doktor se ç'ashtu e kam punën tregull ama. Ti do, a mund as mund se më hongre. Ja, jesh moj doktor se ç'ashtu e kam punën. Mos mund mi pi, ka zonë mos i pis ti shkruaj hiç. Ja i pi doktor, ama në mënyrë tregull mi pi. Ja, nëse mund i pi, me kërcëdhesh mi pi. Nëse mund i pin merri pra dhe i blen dhe i pin. Jesh moj mi pi doktor se ç'ashtu e kam punën. O ti zot ni ai pin as i pin. Ja doktor, si pi. Mos i pi shkapra. Ja doktor, i pi mi shmiut. Me kërcëdhesh. O më le pi qështë dush dash me kosmetes, dash me bazen me qështë dush dhe. Ani, doktor, vi qështë e kam punën. Mirë po shumë. Doktor, është e gjëti, qështë e kam punën, shvoj mi pi. Po më shpoj mi pi dhe, pra. Ja, ja, i pi, doktor, amë njërë me kërë është pëtjen që pi. O, ti, a i pina që pin. I pi, mërë, doktor, i pi. Ani, pi, shko jashtë. E, doktor. Më shumë, shumë, po. Jesh, dash pin, dash pin, dash pin, dash pin, e di që ki punën, su i pinu, i pinu, hadi jash! Shmendur! Në fel, dekter! O, zët, apeta! Po që është të kam punën, dekter! Po, më lullë, su në ti regullaj punë ty, pa shka jash, mës... Hej! A mu një pin, a su një pin? Shmoj mi pi, mërë, dekter! E, po, mës mu shmi pi, mës i pi! Kus i pin? Po i pi, o, dekter! Po, nëse mu një pi, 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 doktor, doktor, në falë, po zhjotën. Ujta dhëtë me kohë me klerë, a pa klerë? Ujta dhëtë me kohë me dzeherë, pa dzeherë, që t'ujtë edhe të rahatojnë më njëherë, më të parë. Doktor, si shkall gjove për me pi me dzeherë, unë me dzeherë e pi firmër, doktor. Po që është du, që është pi, hajtë mirë pashëm, që është të mund shpenda, po shkomre. Që është të kam punën. Mas e kje. Halo. Po, urdo. A me hi? Jo. Jo, po në hina? Po. Pa, po, falem tjerit. Jo! Qysh be jo ti më tha njëherë po? Po. A pra i është arbeslim me muhe? Jo, jo. Që ja, ja. Po, doktor. Po? Po, dhe dhune thash po, pëse mës me hije? Po, jo. Që jo ti më tha po njëherë? Ama, jo. Jo, jo të hadreqi. Hej, mos më ba nervës tashi, jo për tamë jo. Ma të më nervës të pëta, për me hitë të dhe për, jo? Ma, shumë. Ta tha për, a për me hitë tha për, ti ta i tha jo në shkora, se hajtë të për të rinë, ka më më këmë të për, hajtë. Më falë, më falë. Shumë e kulturu me hinë, më falë, a për me hitë të tha një herë për, ta më në hapin e tre, sa jo, u këthi eva si kulturu me, ta më të tha për, a për, sa shajse, u po nervës duke korogën e mirat për për, jo për për nërë, shaj për në nërë shi hajtë. Më falë, zonja, më falë, zonja halë, se u këtë shkuptuam pak, son isha në duke folë në telefon, dhe ti në atë moment je hy, po hajtë urnë. Oleg,
Je mull që na dio vdhe që është e po u lashë mirë për naza. Pa, shumë mirë. A ti mos mull që si qure. Pa, më ull hap me lë që vetën, doktor. Pa, ka thoni grua keshive, a je ka studiu atëre që është me qiru kepen mës me qitë ljëti. Shumë mirë, shumë mirë. Mirë, qëka keni dalë, pëse pa në kërë? Valoj dola që të dëfmi mura keshive, që është besa këm dalë, katastrofë jëmë smut. Pëse që ki, që ka pa në kërë, që ka pa në kërë? Nuk e di, doktor, nuk e di pa në kërë një staku në gjatë shpandit. Hajgare, bre, se së mjetë asë hajgare me bo, hajgare, doktor. Kërë qysh nuk jem, doktor, nuk u mjetë me ro me flajtë, da ondra dy me në shmen, që 24 jas topin rejt pa di hava. Po, pa, e ku pravu edhe në rras me qitë rytë pa di hava. Shumë për shumë, ra? Shumë, doktor, fërë, doktor. E qëka për shumë, ra, ti, qëka? Doktor, ta mën përbi. Po? Vesh po vjen një mosht e dira, tak, apo vjen me këqyri handball, një ekipe handballit, mocat borda dhe dzeza, po? Si. Po vjen e ma së mjau, a që ta gri dherën, kla. Po njësa, më shkëse për vjen që na pikinëm, rraf që tre mujti, doktor, me shatë mocat këqyri handballin. Nëse ti ka bo, du mu të nu, edhe ditën për ndaljen. Po? Ditën të luje, për ditën të bo trening. A natën si për flajnë me një herë, ani një refer që a mu ka bo, si i referi trosh, që a për bën hile. Për refer për bën hile. A më s'ke provu me shtinë një minërja stak? Men? Mi. Jo, minja. Ja s'ke provu. Ja, minja. Të mi gjerë në këmë qyra, minja. Pa, ta bojmë një kontrol? Kontrol? Pa. Pa, qërë në... A... Nësë ollo, a mu deshe edhe hera? Ja, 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 për mrej... Për mrej, a gudzoj me kry punën të me... Pa, qysh, nuk gudzoj vesh a jetë zote që sot ka puri kë punë kërkësh? Kry punë, qysh, ja... Mer... A me mor frim me një hapagoj, sa... Mer frim fëm... Fëm fëllam? Mer... Edhe herë? Jeni herë do të me lëshu për me morë dhe herë, se s'moj dy herë! Elësho, e? Tja për moshtra për muzika? Ngrihe? Elësho, e? Ngrihe? Që ta shë kësha lëshu me qërë? Elësho, e? Mirë? Mirë? Shirë. A guzaj edhe kënej? Për bre, doktor, ka dush për mes për para me stanin ha! Në ngri, edhe herë, ngri herë! A pesë me herë? Në ngri, a për! Që shë bjeta është në ngri, frujme për mes, për! Në shu, e? Në ngri herë? Që të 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 Kjo fash muje joti ku ka gjitë që dhe rrume të ekte kesh. Për kërku nuk ka shkru me në të ngrihe? A pet në ngrihe. Pa. Shohet. Më shpek puti të këtar me ngrihe fërë. A e shohet. Ti të e kërë shumë që ko dha. Po të bëjshë shumë që. Pa. A ke grike po që po dha. Ja, dhe. Edhe ljate, shështë. Vazhdojmë, dhe gjëmë. Puna është shumë se jo, dhe kështu, ndo t'i qesë disa hapa, po t'i dush t'i pisha të hapa gjithë qysh sante. Sante? Po, po, sante gjithë qysh, para se me kjetë... Ka barnatore sa të pa i bles me epi? E di, ka barnatore t'a dhollë zimin ku, dhe thët sante gjithë qysh, para se me fjetë, i pëtin, pa! Njëherë ka sa? Njëherë ka sa, njëherë ka njo. Njëherë ka sa. A dhe thash... Para se mund pyt po tregoj, i pin me ujë, s'është më rëndësi çfarë ujë, a mund të vot, ai ze. Po po, më bën normal me ujë, po a din pyetje rutinore që më thënë 18 vjetëm kanë mjek e vetën. Po ta jela se rektorin të punon. Ju diska tjetër? Po, hiç kur jo. Dhe jam i sigurt 1000% që si ti pish, tu ka pasante, sante do ti shish më moca të ëndër. Moca të çha? Hiç, s'ka më. Mos pa dalë çana diçka. Ja, garantoj. Ha? Garantoj, po tani. Këri dëktar, falendire qëmë, do t'ishtë për blehë, falendire qëmë, falendire qëmë, që pa thuj më në spital s'pë këqyrim, për kështë a bëkit pritje. Ka bosh për hi, shpër hi, për pa lidhe valoj bëll, pa zërmoni ma mishtë bre, bela i t'njërës, në bile më së me ditë gjuhën, t'njërë zërmoni. Dëktar, në falë bre, nështë a pa lidhe me thonë diçka. Jo mërës, pa lidhe falë. Shëmë për një na keqë. Jo mërës, kine vojmë një Për nështë adhe palidhe të qishë për ta për... Pa me kof palidhe me radhjeve, për që me boni të ashtë... Okej, doktor, për thu që s'thirë në është kërgja? Më thonë në qëto që a këm jetë.
Zonja Hall, jo nuk i dhona falë shlirë. Falemderit shumë, shumë shumë dektari mirë edhe shenja zërë. Shumë falemderit. Dektaru në kam vesh një pyutje. Po soje! A mëj? Po më në shmërë që shpo në shpo soje. Okej, në gam dhe pan vja dhe pali dhe nashta po pëta thamë. Ani mos e thoj. Okej, ja pëta thamë. Po soje pra. A ka më të si parnat mi pi për mja një spinecit? E pse do të njani shpej nesrit e më shpej një shpej sondit? Se sond e kanë macat finale, thasht e këshyre dhe sond e një. A bërë? Që bërë? Që bërë? A dhe këra bërë? Po më shëra një kujë ta, o dhe këtër, që rishtë ta? Dëmë, dhe lasta që të më në qështë dhurë ta, apë dhe tash. Dëmë, dhe këtër, që rishtë ta? Që e? Ishtina Auto Home, servisi specializuar për Audi, Fave, Shkoda dhe Seat. Ofertë speciale, servisi ripit dhëmbëzor vetëm 148 euro. Servisi rregullt 55 euro. Pjesë origjinale me garancion. Mbushje e klimës vetëm 20 euro. Diagnoza kompjuterike gratis. Prishtina Auto Home. UBT hap qendrën më të madhe të inovacionit për mjekësi në Kosovë, duke e bërë edhe një hap drejt të qenit lider në vende në rajon. UBT ka ndërtuar qendrën e inovacionit për mjekësi me modelin më modern dhe infrastrukturën më të sofistikuar. Mbi 80 laborator me standarde evropiane dhe me 10.000 metra katror hapsir për të gjitha fushat e shëndetësisë, stomatologji, mjekësi e përgjithshme, farmaci, infermieri, kirurgji, interno, pediatri, psikiatri, biokimi, mikrobiologji dhe shumë të tjera. Programet e akredituara për stomatologji, farmaci dhe infermieri mundësohen përmes bashkëpunimit me universitetet e njohura amerikane dhe evropiane. UBT ju ofron biblioteken më të madhe për fushat e mjekësisë në Kosovë. Më nuk keni nevojë që për studime cilësore të studioni jashtë vendi. UBT, modeli së ardhmes për mjekësi. Fëmijëve janë shumë të ëmbla në shtratin dhe dhomën e prodhuar nga Mobin. Jepi dashuri, ngrohtësi familjes me Mobin. Metal Bau, i specializuar për punimin e dyerve cilindrike, gilinderve, rrethojave dhe konstruksioneve të metalit. Metal Bau është kompania më e madhe në Kosovë, e cila bën prodhimin dhe eksportin e gilinderve në të gjithë Evropën. Metal Bau gjendet në Prishtinë në lagjen Kodra e Trimave, në rrugën Vëllezrit Fazliu. Na kontaktoni në numrat 044 apo 049 26 26 77. Metal Bau. Dyer Gjermane Tememi, modelet më të reja të dyerve. Të gjitha llojet e dyerve për dhoma dhe salon. Dyer 100% rezistente ndaj gërvishjeve, si dhe të gjitha dyert sipas shijes suaj. Tememi, magistralja Prishtin-Mitrovic, kilometri i parë. Na kontaktoni në 045-300-888. Tememi, Prishtin. Një mirë, allo, që shene? Me rria të erda mi prue, mi e rrëllu. Po veç u ljubje një kafe, rria të ki gati. A një theke të në reqin, rria di ti pështë kafe, ja ti be, ka në pi kafe, bërë. Modelet më të reja nga gjigantët botëror të veturave. Me një ambient tërësisht perëndimor. Autosaloni i parë në vend me ekipin triumfues. Autosalon Alberti. Po, vendi i veturës suaj. Dino Company. Dizajne të reja, elegante, moderne, kualitet të lartë në ambientin tuaj, qëndrueshmëri dhe traditë. Më shumë se 1000 lloje të keramikës nga brendet më të njohura italiane. Dino.
Dashuria dhe shëndeti janë të lidhura ngushtë me shtratin e juaj të fjetjes. Jepi dashuri, ngrohtësi familjes me Mobin. Duke falendëruar gjithmonë sponsorët tanë, sepse janë suport ju një mirë, i fuqishëm, janë ata pa jemi nasës, do pëhe ndryshe, zoja Nazlije. Grupi juaj përbëhet, thashe, mos tam heterogene, me profesion, janë muziktare, janë këngëtare, janë profesoresha si puna juaj? Ne gjithsejt numrojmë 26 antare. 26 antare? Por sonte... Me tendencë janë... rritje a zvoglimi? Po, me tendencë rritje kemi. Po me gjithat sonte janë pak në numër më pak, disa prej tyre janë do me thënë të profesionit të muzikës, ndërsa të tjera të janë të profileve të tjera, gjë që kanë talent. Por në të kënduar janë natyrshike, si puna jenë, a? Kështu pa shkollë muzike, po? Jo, janë talente dhe me dëvërtet janë shumë të përkushtume, sepse ne dim se kori është një punë kolektive, grupore, kështu që nëse nuk e kemi bashkëpunimin e mirë, nuk kemi të rregullta, nuk e kemi dëshirën gjithmonë në nivel, nuk do të arrinim aty ku jemi sot. Tashi, keni farë organesh aty në këtë grup, apo punoni krejt në baza vullnetare, bashkëbisedoni, e realizoni? Ne jemi themeluar, po, si OJQ jemi. OJQ? OJQ jemi, një organizatë, du me thonë, jo qeveritare, jo profitabile. Kemi të gjitha organet i kemi themelu, kemi bordin, kemi komisionin profesional për pranimin e antareve që bëhet dyherë në vit, kemi kuvendin, kemi kryetaren e kuvendit dhe gjitha ju i posedojnë. Gjithë që ka filloj në baza vulletare dhe u bëkje gjohë ka që bukura? Po, fillimisht kur kemi fillu na im në tre mujtë e parë, tre mujtë orëshin e parë, provat i kemi mbajtë në shtëpi. Në shtëpia? Vullneti madh, po, në shtëpia kemi bërë si kur në kohën e edimnet, gjithë e kemi përjetu kur mbanim mësim në për shtëpia dhe ne kemi fillu kësisoj, sepse ne edim se shumë pak kemi përkrahje nga institucionet tona, po ne me gjithat vullnet kemi pas dhe nuk kemi ndalë. Tani, ku i bani ushtrimet, ku pregatiteni? Unë falenderoj drejtorinë e arsimit, na e ka mundësu në shkollën Elena Gjika, mirë po, për shkak se zonjat punojnë në marrëdhëniet punës dhe neve na konvenon orari prej 5 deri në 7. Ne dim se në përshkolla ka mësim dhe ne tash 2 vite i mbajmë provat në qendrën kulturore turke Yunus Emre, në lagjen Pejton. A në lagjen Pejton? I falenderojmë sepse na kanë mbështet me një objekt ku vërtet kemi kushtet mira. Ma shumë mirë se, a ushtrimit prej 5 vete në 7, a? Prej 5 vete në 7, dyher në javë. Mirë gane, ku shë bubukën të shpia, tash e në... Kur këto mund gojnë? E lojnë buken hazër në? A e lojnë? Formula është e gashme! Kështë këtë shkja të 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 marë në buken? A, me të bleme, bukur shumë. Zoja Nazlije, si e përzgjedhni programin? Programin e bëjmë e përzgjedhim nga dëshira jonë, sepse ne kultivojmë këngën qytetare, mundohemi që ato këngë vjetra ti mbajmë gjallë, këndojmë, do me thonë, a kapela, pa përcjellje, 2 zërshe, 3 zërshe. Ato kanë ne i përpunon në inderuari kompozitori Tomor Berisha, që falenderoj, një vullnetare. Dhe më pas me kuvendin, me komisionin profesional që kemi, bëjmë zgjedhin si pas dëshires dhe ashtu si pas preferencave që kompozitori po na ofronë. E di që në aspektin juridik s'kini me gabun nësë një mënyrë se e kini drita regjepin, atë vikën time
muj me thonë tjetës, e të shokëve të mi, të halitit e të halise, plot, jemi një farë bonde na, kështu, dalim ka njerë, mirë, kësë është për, veç, me cekënë, por në aspektin juridikës kam ju lënë me gabu, sigurisht. Ne fati mirë, na im se në korin tonë të gjitha zonjat, duke falendëru bordin e komisionin provendit, gjitha për japin kontributin e vetë. Interesant. A ju të shmonë dikush diqka? Përveç fatë... Ne shumë pak kemi pas për krahje, vitin që shkoj kemi pas nga Ministria Kulturës dhe Komuna, Dritoria Kulturës në Komunë Prishtinës, por ato mjete që ata na i ofruan, ne vitin që shkoj 20 performansa dhe jashtë Kosovës. 20 performansa, e kisha për tjene radhës, keni marë pjesë në për evente, koncertet e këtila... Kemi marrë pjesë në festivalin nëntor, në festat e nëntorit në Tetov, gjë që i përshëndes ata të gjithë nga kanë përkra, dhe ne gjithmonë jemi atje. Mirë, për shkak se je vetë me rëni atje, apo? A është e vërtet? Po, unë jam e Tetovës. Jam e Tetovës. E mu i Tetovare. A, sa bukur. Si bëna jo, gane. Skuta qa e caucës, topa, topa, joj. Skuta qa e caucës, topa, topa, joj. Djalina stoka, kuba, topa, joj. Djalina stoka, kuba, topa, Po mirë, se a ne i kemi grupin Aurora, grupë shumë i dashur i adhuru, po e kemi Benin edhe këngëtar, artist, po kompozitor që na përzihet shumë, jo këtu disonove, jo kështu... Nuk e di... A, kemi po mirë, jo? Zvesoj që disonum. A mirë, po për më dorë që mirë është... E po, Zoya Nazlije, do t'ja lëm radhën në vazhdim, se i kemi dy këngë sonte, ato dy këngë, janë të shkurt, rasdojnë amin gjitë që t'a bëjmë programin më të lërmishëm, më mirë, dhe në vazhdim, qëfar do t'na performoj? Kori Nexhmie Pagarusha. Ne kemi një repertuar të bujshëm, kemi dikun 20 këngë të përgatitura. 20 këngë? Po, sepse në vazhdisht nga eventet ku naftojnë, ne edhe i përgjedhim ato këngë. Gjatë viti që shkoj e përmenda ku kemi qenë, kështu që jo gjithëherë gjdo kanë këndohet, duhet t'ja përshtatim. Po këtë mramje kemi zgjedhë dy kanë që janë tri zërshe, është kënga Animori Nuse, përpunuar nga Tomor Berisha, dhe kënga Ti më je si një gongje. Animori Nuse, Tomor Berisha? Po, ishim pak të freskët në këtë rukëtim. Ndëruar, ato 20 kanë që i keni në repertuarin e juaj, i keni publiku, i keni dikon të kompletuara në album, apo ata dashamirët e muzikës këngës juaj i gjejnë në YouTube, apo vesh i runi ekskluzive në përparacitjet e juaj, a kështë në festivale? Jo, ne kemi një faqet hapur, ku aty i kemi prezentu disa i kemi. Që quhet faqe e hapur, që ta themi, le ta di opinion. Po, faqe e hapur, kori... A faqe e hapur quhet? Nexhmie Pagarusha, po fanpage. Fanpage? Fanpage. E shumirë se, thash mos quhet faqe e hapur, bëhet si ajo, thash si e keni paspordin, tu stajap, shkoj. Dhe disa nga këngët janë aty, disa nga këngët shkodrane që ne i këndojmë, kemi edhe orkestrën tonë, Korion ka edhe orkestrën populore. Kushin? Kemi udhëheqësin e orkestrës Neziri Drizin. Nezirin, a! E kemi edhe si menager të korit, e kemi edhe me harmonik, dhe të thot, me instrument, dhe është udhëheqësi i orkestrës. Kemi Kadri Gashin, është një me bas-gitarë. Kemi Arsim Gashin me violin, një violinist i njohur, një i ri, nëse besoj që edhe publiku e kanë dëgjuar. Kemi Ana Sadikun nga njëherë me piano në apërcil, kemi Valdrin Majunin me klarinet, kemi Bujar Surdullin, po ashtu profesori muzikës me instrumentet goditur, a kështu me malë. Me Nezirin, këtu e 30 vjetë më parë ka muziku, ka hjek me mua në ato përqapjet e para, kështu me bidhon akordet e me, dhe bukur shumë, po e ndjekim në vazhdim një performancë tuajnë, gjithësisht po i realizojmë dy performancë ata, Ani Morinuse edhe Ti më je si një gongje. Si një gongje. E ndjekim bashkë! Ani Morinuse, Ani që ka stare,
cigare, ani me cutie, e me cuța zeja, veșu si zotnie, se me cuța zeja, veșu si zotnie, e me cuța zeja, veșu si zotnie. Performancë fantastike dhe diçka i jashtëzakonshme, vetëm femra, mirë që i kishin orkestër domeshku me thyë këto, mos më quajtë feministe pastaj se mos po dominon. A? Po kori është kori femra i grave, no. Kemi moshat ndryshme. E veçan diçka, ka diçka kështu? E veçan po, sepse kemi moshat ndryshme dhe kemi komunitetet ndryshme, kemi komunitetin bosnjak, turk. A, dhe... Edhe të tjerë, nështë në lëngonë. Ta si Kosova, që është duke, ta? Nuk një, nuk një. Kur ishim të feminizmi, Gane, që a menon për feminizmin, kështu, si dukuri, nëse... A je feministe vetë? Po, ja. A je, ja? Po. E që a për lypi unë këtu tash mestri? Edhe une, ja. Edhe unë mendoj që shtylla e shtëpis është femër. Femër. Shka ka fiksu që të po, në ima bërë, ok, një gjatë ditë sigurt që jeni qafa. Po. Edhe kënë së mujna më këthy në ryshe për e vendosi unë. Mos e shëndro, në shaka, se nuk je i detyrum. Falë, po, një pengova, po, më që keni dhe uj, pre se di që apër uj, nga më kanon në rritë po, qeshme. Kemi uj të alpeve? A në një pisëtër, për pisëtër, për pisëtër, për pisëtër, për Jo, jo, që unë e vetë e piti, pëse dë hajse, a i allo, ta një mirë që. Për një mirë, një du. E, a, ma herët nuk i ke përshëndet, atëra, i përshëndet e këto zonja? Për te ke përshëndet, për shohë që të mijatje në emë. Ku i ke bo shohë që të mijatje? Qysh, ta ku bo më kënë vikë. A në kënë vikë, fjo? Në ma vikë, të gjeni. Se të dashtë ta mijin të preja, për te? Fili, zënja, gonën. Gonën që sajnë jetë? Gonën pë Po, në atë kërita ura, kone vogër, kishe barë me njëve. Po, po, e mbarë. Kjella mursën e fëmin, hishë fërë s'kam qefë se pa halitën. Po, dhe? Toj, si sëtë më ta kytuat, rita ura. Po, kjo lim shtalë të pestin atë, dhe kjo lim shtalë të pestin. Kush? Po, ne më nuk e di kërë lim. Po. Po, ne në kom këtëzet, musim i të rështë kërë lim. Në këtëzet i një kërë, e? Po, pas kanë lillë e qyqet, pas kanë po qyqe. Mo, me qika se të lillë. Qika? A po tash, nuk pëndim, për kënë e ki fjallën, për... Për misa të jo, për shpejtimin, për hesjën e misave? Për shpejtimin. A, se unë menova, thash, mos pa thu për Nezirin. Ja, Neziri mirë është. A, Neziri mirë është. Neziri ka kapë të furë. Neziri mirë, për jo mos t'inën. A, e kishe këndu një kangë me Nezirin? A, i mirë harmonikë se ti me këndu kangën. Që të thonë? Për nëmba që kësha këndu, eshë më nëzirë ko? Nuk e ko harmonike? Ani, bëja me dorë në talu, të më një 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 Ato, jo. E mirë është ta jesë i këta aftë të busat, nëjë. Që shijet e, se së nëroj, ka për fëllin me bia, për vina, për... Ani, bërë një, no, se dina se vopë në qirë, për e kalëzë e drejtë. Mi aqel biz dere në njëjtë si me qelë, nisha mi aqel, që t'jo lem? Qash, qash. E pëse Murat që ka, bo që duja o Murat kjo kështu? Pa Murat nëjmë, qështu djoljam pa aja ditë këshamin, Murat e ka. A Murat e, shështë që në mija. Në dorë. Se janë azlija. Apo e tërhet që të njërën prej letrave, mi apu një pytje kujtë po të qëllon, edhe ty Zonja Gane, se Zoja Sofie mi bu pytje na kur për gjigjet serioze nuk i marri. Nështa... Po Salihin ku kemi, ku keni lënë Salihin? Nështa për gjigjen... Ku me toga mërë? Ku e ki burën... O Salih! Saj që është edhe në plash hubë da ola. Hes mërë! A kërë dhe të kupa? A qa Salih? A ju fletë grave të si po vahia e... Po, fali për dora, fali, po të nomi. Qështë më shlevet, ma. Hajt, hajt, mësë, hajt amiraj, më shlevet, për levret, hajt që tje. Hajt, për shlevet, Sofia, Allah, i gruja jote të tire. I kishim të pytje për juve, kështu. Për neva, e ndonë për Prishtinë, sët kështë ka ditë në ju kësi përgjigje. E na si ma dishë, ma pëdet, ta knapet e kolme, se thujnë me pi uj, se vop. Se vop, gjithë u konë me pi uj, kështu. Edhe së kështë. Edhe për iftarë, edhe para iftarit, edhe mas iftarit. A filloj me pytje? Me Ganimetja ka pytje në parë. Hajde, Gane.
Pyetja është për? A për studentët? Për studentët. Për mua? Koncentrim se është pyetje serioze. Hajde. Hajde. Kur u festua epopeja e parë e UÇK-s? Aha. Epopeja e parë e UÇK-s u festu me 5 mars të vitit 1999. Pra, vitin e parë mas luftës. Në? Në Prekaz. Ja, dhe gjallë, qashtë! Në Prekaz. Qashtë! Po se janë gjëra që duhet t'i mbaj mend. Për jetë jetëve. Në vitin 1999 me 5 mars në Prekaz. Përgjigja plotësisht e saktë. Sa ka fitu një vjen? Uj. Tëra është e sali. Në qdo emision mundohemi të sjellim Margarita që mësojmë diçka, jo për tjetër. Normal, duhet ka fitu dije. A, ka fitu dije, sigurisht. Që shë, ka fitu dije. Mirë, që të pytës vjeta me lajë? Që të pytës vjeta? Zonja Nazlije, pytja është për? Mu po më vjen ke... Për Salihinë. Jo, për Sofia. Jo, për Zonja Sofia. Shka me keq? Pa e të zdi pytë e shadjore përgjigje. Ku dush me qanë? Dash për luftës 3, dash për luftës 2, parës, ku dush? Hint atje të Gjermanë, të Hansit, ku dush të fërë? Shumë bukur, unë dhe një pytje për ju e kam. Kur në? Kur u festua 8 marsi për herë të parë? Pytje ma e lietë ma dhe nazi dhe që sa femen heqë. 8 marsi, një grupi femnave, ka gjak kalla blat, vendësën me festu për herë të parë 8 marsin, me 28 shkërt 1909. Qeqe! Ma sa ndej, të grë femna është me pun dhe veta. E ku ke ke pun? A? Në Amerikë njërë. A të grë femna është të cilë telefon për shatë zotë i që ke datë nuk e fërt njështë, për da këmë edhen. U më lidhen, hëngën dorë pizza, si së dëmë këtojt pizzat. I hëngën, thamë, a bën me ba që i datë me 8 mars. Vesë kërë që gjilfidon e ka posë që hamin. Bravo, ojse, krejtë në kom, edhe pësët asoj ditë të festot me 8 mars. A pësa, shqiptarët e vendosën, a? Pa, shqisht, përna e më gjithë... Prej cilit vit? Prej vitit 1910? Ja, 1909, ta 1910, ka vazhduhe tani. Ka vazhduhe? Po, 1909, janë... Po, maheret, me 1866 janë rebeluhe. Pa, tani këtë janë, kështë pulla cëla të mirën me ngërthatën dhe... Ma, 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 A, vazhdojmë me pytjen tjetër? Ka që e unë e kom një pytje për Zotri Sali. Zotri Sali! Oj, Zoja Sofia, po po është pak ma serioze, oj, Zoja. Se më kujtu një filmë edhe në pira, më kesh. Zotri Sali! Shka me një një? Pytja është kështo. Dita e kujt është 7 marci dhe kur filloj me u festu? Tash e 133 vjetë me parë. U hapë mesojtorja por Shqipe në vitin 1887 në Korç. Korç, ashtë. Moje men, mësusi parë, ashe ma mirë të themi edukatorja, po pedagogik parë i kësoj shkolla është Pandeli Sotiri. Para vitit 1887, nuk e mujtë na të zhvilloj mësimet, i kemi zhvilluar mësimet e për shpia private, jo kështu mënyrë ashiqore, po pas këti viti e gjithë shqiptaria ku do që ndodhen, festojnë mirë 7 marsin, ditën e mësusit! Po të gjatë e kaj pak. Bravo. Fjallë a mësus rrën nga greqishtja, mësus, që do të thot? Qenë shqip do të thot? Nëse ti ka autobusi 5 ve lirës për të gjashve. E, Sofie? Edhe dita mësusit, da e më konë natën. Po, që këtë festojtë? Mësusat rogën e likë, ditës ka pas, e natën për. Me gjitha të pomëndosh mu për zije, po e ka thonë shumë bukë. Kre ka thonë shumë mirë, a morën për kalzej, kitë anën e erë. E, vishë konceptin pak e frejtë. Po, a e shef? Kur nuk jemi të gatshëm, e të vëdishëm, duhur, e të kujdeshëm, duhur, e punëtor, duhur, e të pregaditur, duhur, këtë tha kejtë Shqiptaria, përsëritet historia. Atëherë në shtëpia, edhe më vonë në shtëpia, dhe është zotit tërë jetën ma në shkollat edhe institucionet tona, këtu ta prisha pak nuk mund është me... Mirë, më pas ka hi që ke qytë nëjmë, e pejlo a petë. Që atë nuk është mirë me t'hi senet, veç ki kujdesa? Ja, që të është mirë me hi për Kënë e dërëm kam pëllqyve, ka atë ka Fri më jere, fri, fri e më së dalë Qysh me mos më në lera se të bërë qy që t'ilë zëmë shpia me këti A i si në më në lera u prej shambjetin e Zëmë me qu dhëmbje në veri E di, e di, e ne Fri më jere, fri dhe me qu përësit E dhe gjove, me qu dhëmbje në veri Po, po, pedi, pedi, me qu përësit Fri ma be hes, me shku me Mirë, gane tashi, po pregadi diqka tjetër? Në fakt Përve Që do të dëgjojmë vazhdim, po?
për programin e vitit të ri. Njëherë po përpiqem që ta bëj spotin e kësaj këngë, këngës së re, e pastaj shohim e bëjmë. Më na kallëzu që veç je prezente? Po pa tjetër. Ja, e bukur kjo. E këto popurje keni punu gjithsesi? Po. Pa tjetër, me Naimin? Po, me Naimin, Krasniqin. Po. Nuk pjan rëndore, në? Jo. E po bukur shumë se po që ndronë konsekuente në... A shiojmë bashkë, edhe këtë publik, edhe gjithë spektatorit që në ndje ka ndej, edhe ne këtu do të duar të rukasim, Ganimete, Jashanica, skena për ty. Të vogël të mura moj, sa të rritë e shpan. Nina,
kocës cila është me mira. Herë me i lira, moj herë pa lira. Lija, lija, si në kocës cila është me mira. Për një loj, që kena me ti mshelë sytë? Se di me jetë sytë, hajde blok! O, baboj sytë, mshelë ti kam aslu, te i kështë tani se sajnë hajtë përshë. E që kam më bo zemra manë, të të po me sy mbyllën. Më stanin. Më stanin? Kajtë zeka me po. Më stanin se nuk i qare, që shka qena jo? Se nuk i qare, e të të bohët. E nuk i pare. E po mirë, a do të zhjelim edhe dikon pej publikut? Pra, pra, Misa, a për zhjelim të na em... Okej, a kemi vullnetar, të veta, nga publiku me lujt, me Sofien edhe me Salihin. Misat! Oh, A po shë? Dy! Heq! Veç dy! Dy? Këthen Uniona, na em. Qështë me këtë Unionën tash? Hajtë njona rrinë me mu e. Jo, a i thot... E po pikrisht, a i thot zgjill, tashi, kur dalin misa, cilën me zgjill? E, qatë u problemi? Zgjill dhe ti njo mere nga të vitë. E, ja vëlla trijat. A tri? E po bukur shumë? Ej, mos jetu pa e po rrë. Pa se shpirtin e donësja. A, e vja të misa dhe se qefki. Adno, apo shep në me që shumë salja? Apo. Më shëllin. Apo shë? Veç pak. Mirë, unë të përdi që a bo atar, veç me shta sy më shirë, veç rruj për zomë, ku shumë? Ja, veç një moment. Qëndroni këtu, taburet, ku janë dy taburet? Po ta spikoj pak, një loj të veçant, me zotri Salijun që e ka ekipën e vetë, në ekip e ka Lizën, dhe zoja Sofie që e ka në ekip Blertën, apo? Mirë shumë. Apo me ditë ku është? Publiku duhet me anu. E preke, e kreve, që të përë. Okej, Sali, hajte se kjo e mune. Qëtësi se kam iskjo. Që Lizën, po? Lizën botën e që dira. Publiku në anën ti me të djathë jeni me zotri Sali, unë ekipin e ti. Dësa ju pjesa tjetër jeni me ekipin e zojës Sofie. Tash po e fillojmë lojën. Edhe me botifo. Me botifo, normal. E tani, ju që ta kuptoni, i kemi dy. Dy tabure. Urse, tabure. Nuk dhja kemi fjallë adekuate, se ju e dini që unë kam qef mi zjedhë, mi gjithë fjallë Shqipe. Zëtri Sali, Koshan, ti kime na përcjell pak se na kena me të orientu me gjithë taburin. Kini me lyp taburin në përqit region që tu ku e keni. Kushe gjenë, ullet. Kushe gjenë, shë ullet. E lyp, ngullet. Vashdo me lyp, kushe ullet, ngullet. A pilojmë? E pa mirë. Na vishtal, na em, vishtal shaj navigacionin. Po? Shove, tre, dë, një, loja fillon tani! Nise, hajde, lëpne! Sofin, majt, djot, sale, majt, djot, kush për ka zëmur? Jo, krej, ka Europa, sali, ka Europa! Ka përmashet topa! Ka përmashet topa! A zëmri me mund të kush! Liza, loj, Sofi, ka përra! Ha, ha, ha! Kusho më ne? Liza! Djot! Zotri Sali! A u mëllë kush? Ndoke të ngullë e ti! Rrit një moment! Rrit që ashtu, rrit që shtë së dhe Sofie, shumë bukër për dukesh! Se ju ke ullë prejnë, Sala, kjo e ka... Jo, në me shimë shirë, këmu që ullë me këtë tjetër! Jo, s'ka fitu Sofia! Se? Jo, s'ka fitu se ullë kjo për po! Ja, e motëm se me përqindje! Po, Qitë të tërë atje pret, në rrath, hiqe zgjidhja Blertës ka dalë, se Blertë ata që ka sytë e lidhën, s'po dinë. A jem lojë në halon? Miss Europe World Kosova, Miss and Mr. Pavarësia 2018, e po mirë shumë,
Misi që i paska dysë, su në gjetë më i ullësen, që shë gjetë atje? Une, jam une. Aha. A? Ja, kime nejtë këtu pëse në venë, ullë që aty si dush. A vazhdojmë tash edhe njëre, 3, 2, 1. Hajde me duar trukitja, hajde, hajde. Majt, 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 djot, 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 djot. Banana në hri. Ja, këta vrapa, vrapa, vrapa. Vrapa. Vrapa, vrapa. Para, para. Majt. E ka zonë sa lihi. Lame kojt, më më shofi. Stop, e ka zonë sa lihi. Sale? A për të kleshtë një që shpim zinik shkër. Unë të nëzohë ma dëllën e nëshpë të nëzohë ta. Okej, që të ratu se... Se për këta të dy. Po, po. Këta të dy, kush jena? Ti edhe Liza. Liza rruj se për tullan hun. Okej. 3, 2, 1, hajde! Majt, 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 Sofi, drejt, drejt, majt, jat, jat. Ja, lype, lype, pa, lype. Lype, majt as, jat as. Lype. Liza. Liza, po pak, pa që shkë. O, që të skjen, saj ka sani. Ja, ja, skjen, osh po, dësh me dy. Skjen, lype. Shka ma mropa, ma mropa. Majt asë, majt asë, majt, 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 majt. Oj, Sofi, ta kanë qute rrethi. Salihim dhe... Ta, si me në prupin në më hrëndë, ta, së në mundë. Edhe pak, lype, edhe pak, majt, edhe pak. Majt, majt, ullu, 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 Liza e ka. Isha shtu Liza. Sofi, vesh për me të po, me po ti, që ta është këshyre që kanë bërë. O, hek, mi marë që të se u qarrova. Po jesë dhe, jesë të gjithë e pasherim kone, edhe to pasherë kam. A po dhe? Në ku në të shumë, shumë e shumë qërë. Lojën e zhvillua? Me hile. Jo me hile, po... Je bashkë me hile. Ja, me hile, s'ko me hile, lojën... Kërkush nuk t'ka fajtë që te, nuk e e shkatë. Nuk e di që për shpirëm, që është mujti që a jenë qatë fustanë edhe që kje edhe kë, mujtë para mi, hajtë. Si, lojë, nuk e di pytjen për një avete, s'po unë e kom një pytje për ty, sepse ti mbete në kam. Valla shdija i morë prave, da që a bërë sonë, të rish pytje, pytje, pytje. Ama një pytje serioze, po edhe përgjigjen, përgjigjen t'lutem e du përveç serioze, me qenë edhe e sinqertë. Po, veç mundësisht edhe pytja me konë serioze edhe e sinqertë. Po, po, edhe ti e sinqertë, apo? Ne unë gjefja, më ne ftyrë dhe unë a qenë e sinqertë. Shkojmë? Kur e keni përjetu puthjen e parë? Qysh? Kur e keni përjetu puthjen e parë? Qa të thoni bihri? Për 50 vjetë ma tjesë këm bo krejti kur të këqyr filme, këm di që i bota e farë pune? Për qaj të të thonë? Më për qërë të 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 1547 në kërë i dërëm kujtojt 10-15 bëkeshia. Këtë e për i pare më në kite, qiri rëzë në dritare. Këmë tha Sofi, unë i tha Sale, këdhe i herë Sofi, unë edhe i herë Sale. Edhe i hepa ta thonë Sofi? Anglishta, anglishta, Sofi. Ajo dhe ju, se kështë ka ditë fërshmi në anglishtë në dhe gjithë. Ajo ta thonë dhe të që shëvjorëm. Po, shëvjorëm. Qa të mëve që në olqinë? Rëm, rëm, që të prëmë, rëm, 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 rëm. Këtë punë mësisht kisha pos qef për me ta dhonë mirë për gjithën. Po qëfar qire, po ti se ke po kur te i natën e parë, po që ka i ka fërë? Qysh? A ke po te i natën e parë? Ka pos lirë, a ku po te i natën e parë, që aty a ku më gjithë shpirtin ta në qimë. Dhe shë këtë pytje, kisha mujt mas mirë ti me ta japë me kongë. Përgjigjen. Tre, dy, një! Atë kujtohet hera par kur o shtrinen o kërshpines krejt më duke qy që plak oj ti qika e hashimes i thash vetes o kuku o kuku, kuku për mu, me këtë qyqe, në ke zezu, me këtë thyrë, këtë ranu. O sali, ti qka të flet, je rëkot, je po i bret, unë e ti, kërë të kam po, ma mirë zëti, me më pas vro, që si njeri, s'kisha po, Teri syve,
pasro, kure qele i dire spori, tha shumë hyni qani shari. Komoditeti i kuzhinës rrit harmoninë dhe dashurinë në shtëpi. I jepi dashuri, ngrohtësi familjes me Mobin. Bijuteria Bër. Tek ne mund t'i gjeni të gjitha aksesorët. Neve mund t'na gjeni në Prishtinë, Gjilan, Ferizaj, Prizren, Mitrovic, po do je dhe në Skenderaj. Me ne, dashuria vazhdon. Estetika dhe kualiteti mobiljeve madhështon shtëpin tuaj. Gjithmonë dëshirojmë që në trezën tonë të ketë harmoni. Jepi dashuri, ngrohtësi familjes me Mobin. Pse s'pi kthen fjalët në Viber? Mu ka prisha e foni. Çka po pret? Shko blej një atë fita. Dekoti. Servis. Më të reja. Aksesor. Vetëm tek. Mobi Shop Fita. Dyer Gjermane, Tememi, modelet më të reja të dyerve, të gjitha llojet e dyerve për dhoma dhe salon. Dyer 100% rezistente ndaj gërvishjeve, si dhe të gjitha dyert sipas shijes suaj. Tememi, Magistralja Prishtin Mitrovic, kilometri i parë. Na kontaktoni në 045-300-888. Tememi, Prishtin. Kamarier! Ne pasojt me mesh edhe i salat shope. Mu ma bje një kombinim peskore edhe një të ratër. Një gullasht me pire me copat mishët edhe një lëngë shpis për shpile. Me parmenu e kam përdoj shumë të lirët mire dhe të shpet, vinë me në herë. Qëre, gullasht i vesh për ta falë, ma lirë mos të kushkan. O, sa shpet! O, sa mirë! O, sa lirë! Rinjone, ku gjithë ke punë? Për lihet të rasi! Një vend për t'i ndarë kujtimet më të mira. Ambient i kompletuar si pas standardeve më të larta të gastronomisë, duke bërë që çdo ngjarje të ketë shkëlqimin e vetë. Hapësirë dedikuar çdo ahengu në përkujdesje të vazhdueshme. Stafi përkushtuar, shërbim të shpejt dhe kuzhinë që sjell pjatat më të shishme. Ky është vendi. Restorant Ora. Rezniku Plast bën prodhimin dhe montimin e dyrve dhe dritareve nga plastika, gilindera nga alumini, si dhe gjama levizes për balkona. Rezniku Plast gjendet në Vushtri, në magistralën Prishtin Mitrovic. Rezniku Plast. Ecim tutje me një mysafir tjetër, zonja dhe zotri, a i son të vjen për të nasjel, sigurisht zërin e klubit të ti, e një klubi ndër më modernët që është hapë në Kosovë, e që përgadit kuadot të reja, po për qëfar bëhet fjallë, le ta ndjekim në vazhdim, zonja dhe zotri, do të vi për ju, për ne, për të gjithë, Viktor Hoxha! A ke përdojnë shumë? Mirë se erdhe. Mirë se gjitha. Si? Mirë se gjitha. I zhvillu me mirë kështu?
Qysh më artë ti? Sa me ushtru unë e hjeku qëtë barë pak? Po për 3 javë, 4. A për 3 javë? Jam ke dhonë nga eret, unë kam qef në akshom janë i zaba më kry kjo punë. A keni kërkesat këtila? Po, ko. Tash, si ka 2 mujë që këna atë, po pëvinë, gradualisht për rritët. Numri në? Klubin Gjina. Gjina, po. Pse quhet klubi Gjina? Po, që ishë më të kom pasu në një sportiste shumë ofër zemre, që kom simpatizu shumë, ajo rrejnë në kickbox, në tieboxë, së fundi kon kampione MMA, mix martial arts që është sport e luftarake. Sport e luftarake. Që është quajt Gjina? Ajo Gjina Carano. Gjina Carano dhe ju? Pastaj më kalin qika... Muamre. Gjina. Shkruhet me G-Ina, apo? Mirë. Pastaj, përveç Gjines, ke fëmijë tjerë, Viktor? Po, e kom edhe Lajlen. Mirë, e gruja që i petë gjënë këtë adhuratën tuaj për Gjinën e dinë, kështu pej fillim, da? Mirë, e ke pasë ofër zemrës. Ato Gjinën ofër zemrës, ofër dorës nuk e ke pasë, jo? Jo, a? Mirë shumë. Tani, ju për vite tona keni drejtu një klub në Podjev. Po, në Kroni, e këmë formu në 2006-ën. Edhe gogja shumë keni punu e, shko pej Prishtinë, qdo ditë, pregaditja atje. Tash e kom dërzu në zonë që tim Arena Vollit. Edhe aje vazhdojnë? Aje vazhdojnë e Podujev, kërso në e kom hapë të në Prishtinë. Ku e kem su këtë shkathësi, këtë sport? Qysh moshën 5 vjeqare, 6 vjeqare në kom bo karatin në Podujev, te i madhe në Versakishi, që janë në Versakishi dhe që janë në Gazmenda Vollit, që i falen dërë për zemër, si që gjithashtu dhe në Gjipoj gjatë Tigri. Atje ju më rritë me karate, dheri në 16 vjeq, tani si gjysa shqiptarve që i nga deshtë me qu venin, ju më shku në Belgjik të familja, atje ku më vazhdu me sport, tjera sporte. Karate, kickbox? Në pas vinë qënë kung fu, prej kung fu s'ku në kalu në kjo kushin ka i karate, edhe në përzime të luftarake. Pas shumë vitësh këtë shkathësi, këtë dituri që e kryove, e sole në Kosovë. Këtyre ditve, ta shu bonë sa mujë që e kemi hapë klubin? Që 2 mujë. Që 2 mujë, klubin Gjina. Gjina. Në qendër të Prishtinës. Klubi ma modern, me pamje, me përmbajtje, me... Në mundu me bodi shka ma modern, po ka gjithë shka. Ka gjithë shka. A ke shumë dzonësa, shumë kandidat për i qui? Janë. Janë. Në mas pakti 30 janë, po... Për qdo ditë po vinë, po... Viktor, për qëfar pregaditën këta kandidatë? Po pregaditën për gara, dykush e ka vetëm për gara komtare, ndërkomtare, dykush vjen për si hobi, dykush për stres, është për zhvillim trupit. A shkartë kohët stresi kështu kur ushtërën, a? Ja me brit, ja me... Pastaj, ose ja me mshua aty në thasve, ja... Shumë e jekë, stresi shumë e jekë. Thesi, si të mos thesi, unë me ndoj që është sani mjeti maj miri për stres. Për me... Zbrazë stresin. Mëso mi hri që ku ki thesin? Ja. Në në shame stresume, jam regull, jam okej, jale akum po. Mirë, tashi, ku duhet paracitën kandidatet a? Keni ne adresa, po vinë drejt aty në? Oshtë në objektin e ishë shtërshkronis Rilindja. Rilindja. Mëra pa televizionit në steni. Ta mam, ja u këtë zetë venin kështu ofër në qendër Prishtinës Rrugë Radi Televizionit 21. E, Viktor, punë e bukur kjo, të rritë, aftësohen, shkasi, sportive, luftarake. Për para kam po pak ma të vrashtë, si kickbox, po ta shumë në trend ma sport, është shumë i... Fisnik. Fisnik, si kjo. Edhe është shumë më mirë të rritë letë gjendë në sport, në pregaditje, se sa në rrugë e dikun tjetër. Ku i frigohemi masë? E ki po më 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 tapë kjo. Në mytë me atë mamë, kur me gjete me ta prua dhe me heshë mamë? Dhe më ka rritë dhe vikëm javë kojtë nënën e nënën të vërë. Që, ka gjeti, dhe këm e vërë vitim nga ta i kërë nga vërë. Dhe këtë të kërë në kërë në kërë në kërë në kërë. I dhe të me i dhe mund të me ke i të bëndë të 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 të
gjeti këtu? Mam, e kum gjetë në smuak, a kum gjeti, di unë ku kum gjeti, ku mi kanë të duke... Qa po djeli e më qa po, qa po? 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 Më ka në rria ta fia, a petë më ka rrekë më shku mbi vërallë ti, në është që e përk, nuk ka në rrje, të ishë tri jetë për përk që më përk, më shpillon edhe puna një rritir, edhe këmë shku mbi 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 vërallë që më ka në rrje më. Ka dalë në, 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 Shta të t'i kojova, ta të t'i për mëri! A po të thamë, rëdjolem, atë ku më thamë një qimë njëherë, ka ushtra, ushtra, bani fërtë dhe i re! U mëse ke doja, ja i vlovi i budovë, mëse ke atë këmë këfuje palirë me përdora njo, ma shtini i më qarë i sy, qarë i... Ja, po në njërë të njërë, ja po në... Ta rria, ta jem po të rrivirë, ta... A ma unë këmë shku mi vëro, këmë shkuve, këmë shku mi ako Ka dalë më sutra në nënë, mojnë e më sutra në nënë, ka dalë! Ka dalë! Ka dalë! Edhe ku të rritë, hajtë! Dutë me ushtrua dhe atë ku më tha që dutë me ngu nënë në taune! Da më të reqë kyti me koni mirë, su kështë po heqë me hjekë, ojnë për më zë që më! A dhe që të rejnë? A po! A dhe së të shojti në unë në kush? Pa, ma rrojti në unë dhe i mojnë! Ani mirë, ani shko dhejnë, no, normal! A no, shërbu, Të bëhtë në shri që mirë në pion, e në kohë një vanë për vetë mbruaj, ta bëtë në kështët. Ja, po, ku është? A të më tregu bre në onë një që një hetë këmë thamë? Uj, në onë mëre, moj manë profesori matematikës pasak, hajte moj manë, moj manë profesori fizikës, nuk më jemi moj të manë i që në sanja. Po ti për mërëm si pak për në onës tonë që se filone është. Ja, po, ti... si Rambo. Pa, në onë mama, që ke që me thonë në onës, në onë, vesh, në onë, ha. A të këmë thoni që mi herë që këtë kënjërin, që këtë kënjërin, simpatik, dhe këtë... Ka këmë dare, ku të në kja? O joj, në këmë dare, pa të këtë këta! Koko në onë, hajmë su si i vandomit, e që pa të rëndë njëtë. Kuman, hajmë su si i vandomit, që ja gjyke vandomit vidimat të më bakë me ju po, po, pi furt! E që e për kërë pokën në bloka, që e mamë një smeshe po... Që janë vidimat e nëmë? Vidimat, që janë? Nuk e të që janë vidimat a? I kalzajte, mësu që vandome që ka vidimi, kalzaj, kalzaj, vidimi që e e mirë, e e lëdhë, që e kini fund? A fëtë përqenë që për kalem, mirë, sa fëtë përqenë frizura i jëte. Në fëmë e këndi! Në fëmë e këndi! I do është të mësus, a më nëshme më mësus vështë atë të redim njën, dhe kështë që shmu më brojtë. Më falë, a ko më mësi me ështëru ki djallin tëmë se e qëka qënë të rre. Që ta mërë menë, një. Që që? Par femë në. A të nëshë nuk i mësojnë a për më rre. Ja, më më vetë më brojtë, ati kështu. Ti vesh më mësojnë për më rri e regione, ti vesh më brojtë, më samë. A ti më si, a të paguj në së shpërblem në sa të dorsh. Ose po do në pasëve, trajner personal. Pa bashkë se kam nevoj se ti qka pak më fillu mu së gjeru pe belit, a ka mundësi që, e talë shumë mikrofonin që të Elana, se kërë vetë, që... O, po do në që kështë të dorsh. O, Gjallien, 3 me 3 e pas ka shpinën! O, mam, me bom jashtru shpinën, keramik 3 vjerë të shkuj! Bash! Kanë gjanë, mam! A më në vështë që është më mbrojtënë? A ti nuk është përvjen me më re? Në pisa mja e nuk pëtu, nuk pëtu, se i ka të qenë bi pu, nuk pëtu! A i pa dhe më marë që më mbrojtë! Le të rinë djali janë! O, kështë e kështë e kështë e kështë e kështë e kështë e Dore ishe për që atyhet! Dore ishe për që atyhet! Hajt ma shmirë! Ordna! Hajt mërë hëtë me zje marë! Ani mamë, se nuk ka fajt baba jam! Se? Ka fajt baba jam që A mënesh momi ta me t'ja rrasë një pëksh më s'fuqut dhe 2020-ën? A ki mund si? A dhe puta një pëksh të trifuk për kësëm? E më zonë mua! Dhe kremë ki kujdes më s'fër të alivje. A t'ka porosit babi për me qitë gjumë kështu? Ja, mëre babi këto ka qitë gjumë se 20 vjetë. A po, e? Ja, mëre, kërë të se babi ta, vishme në kitë tila.
Do me ka del babin e hektu për del mamit gjithë. Një, bada mamë, që tash më mësusë, që të respektu, kjo është mësusë. Hajde. Falë një spak. Hajde. Ti e misja, kur dush ti hum. Na fali se ma sta jetu të mamë jam për mësëmeni për të madhe. Da me dhonë që kjo është taj njëri që për të mahimur, për të mja se s'kam kësë këmë shku në shkollë të dojtë, që është të më mbrojtën aty? Ma hena i njëri kash, që është ta, që është të qështë me mbrojtën e? Për të hiur aty? E largaj? Që të vaksa hajtë mu, hajtë, hajtë, hima ati mu, hima, hima, hima. Që është të largan? A me tjetër, a më falë, me tjetër. Që është ta? A dhe që ta? Po kry? Ku përshkë? Ku përshkë? Edhe ti një, a? Pa, e dhone, pse pa, dhe mu më dërnaj kosh mi thënë hund? E, pa mirë! Bile në i rund! Nuk i nevoj mu emocionu, se e ti që prej kënë emocionu. E, mësus! U ka rria dhe ma ka djesh ma iqën! Që nëjë! Që me ke po? Qaj e nuk ke për të mirë, se shdita me po une. O djolem, pa me ko që mësët karateja për një sekund, nana ti kishë pësu 700! Ani, da është në cusë ku me shkruve të kënë që në më ardhën karate për e që ajo në vetëm të të kapë të upe! Për falë që të shënë mikrofonit. Mesh Instagramit. Unë e vi direkt! Po kri, falem dire që, a i ki qatë anë zonë, sa qëto? A gjallian, ata qesni, që shmi thë, ata qesëmni, Një qasi! Një round! Një round! Yes! Një a fuk zek a bërë, bima që faj runde anë e më. Po? Sa, po thuk pe qëta? Ba, e qipë! Pe palon! Po s'dijet, mos pe palon kjo? Man! O ti trajner, o ti për femnat nuk janë mi sakatu e qyqe për t'ja je. Shumam? Ma këtëve frizurën në shmojt. Nërman që si i martu, për kështë të rështi kështët. Aj, ka që më shumë. E djelja, kënon, sa një sa më të shuru? Në tonë! Ka që më shumë, njësë në vinë ushtë ime, falim dire të qëmë, falim dire shumë, njësë këmohë, falim dire shumë, një të rëtë të kitët modë, ka shka, E mirë, Viktor, kush atë përkrah dikush, atë ndihmon dikush, atë gjithë shka vetë e realizën? Po, fatë mirësisht, kom sponsorin general Mentor Maçonin, Driton Hotin, Shaban Jetullohun, Fadil Dërvishullin. Mirë, e i falindurojmë nga zemra. Na të falindurojmë nga zemra që ishe sonë të menje, edhe po të lirojmë që t'jesh pranë sportist vetu, sepse neve në vazhdim do të ndjekim një pikë muzikore nga kori, Shumë i veçanta, në qëmije pagarusha. Ti me jesi një gëngje! Falemderit! Ti me jesi një gëngje, dhe bukur lulzimi. Ti me jesi një gëngje, dhe bukur lulzimi. Nuk të gjinde shoqa, veç në koshtin ti. Nuk të gjinde shoqa, veç në kopshtin tim. Hajde moj, eja moj, hajde lule, moj sheboj. Hajde moj, eja moj, hajde lule, moj sheboj. Shot që t'kanë zizi
saun të du. Hajde moj, eja moj, hajde lule, moj shë moj, hajde moj, eja moj, hajde lule, moj shë moj. Çka? Po, zonja Sofia, që to çka? Zonja Sofia, hajde. Hajde, mos na rrish të mrapa, mos u tut. Hajde. Çka? Tash çka? Çka? A, dhe të... Unë më rrëmë se, unë që gëstori, unë më rrëmë se, unë që gëstori, unë që një pjesë arë i loku, dhe që më juro kush loku. Zëna Slije, kori i femrave, në që mi e pagarusha shumë falimderit. Ganimet e Asharica, falimderit shumë. Ishim bashk dhe me një dorë të rëkitit madhe për cilin punën tuaj, sukseset tuaj, shumë falimderit. Labikom, Prishtin, ndërtim e banesash të nivellit më të lartë, standarde evropiane. Labikom, Prishtin! Pa, si në Gjermani, si në Amerikë, ma lirë e ma lirë haro, edhe për kaldhej. Aty, si aty të eshat, i qërë, si aty mu të eshpet nuk ho, për kaldhej drejt, është e qërë. Ta ho zamen, njëve zamen, ta ho vjetër 4 ore, se pa orë që aty më ta morë banese të ybe në la. Mëh! Të shëmqeti, të shëmqeti, të labikom, banese. Banese. Labikom. Zedhë më të mirin që të bëhësh më i miri. 15 vite lider në cilësin arsimore dhe inovacion. 17.000 studentë regjistruar. 400 profesor. 220 universitete partnere. 20 laboratore shkencore. Me kampuset e inovacionit në Prishtin, Lupjan dhe Ferizaj. Edukim cilësor, nivel botëror. Vendi i parë në NASA dhe në robotik. Studimet master dhe për doktoratur mund t'i vazhdoni ku do në përbot, në Vjenë, në Londër, në Limerik, e ku do tjetër. Zgjedh më të mirin. Sigurim fizik, individual, grupor, vëzhgim, vrejtim dhe barkje, e këtë bënd vetëm kompania me madhe sigurimit fizik në Kosovë, Besa Security, sepse e ka besën, ta je besën dhe mban besën. Autohom Prishtina, i specializuar për Seat, Skoda edhe Audi, me pranor arsim sfishten të gjitha mënyrat i bankja, për bankje edhe bartje nësoj dhe gjdo lojka i përket këtyre kjereve. Autohom Prishtina. Do doja ta falenderoja shtëpinë e madhe të modës Djellza Design. Atë e gjeni rrugës për Gërmi. Falenderit shumë Lumnie Bekteshi Tahiri. Djellza Design! Gjarë se përshkoj për pleçnisa nuk diviq u kolla eshti. Uj Alpeve e ka pushtu botën. Këtë uj ta bje baban për 1200 metra vlarëci. I vetëmi uj i burimeve natyruare i patrajtuar kimikisht. Uj Alpeve! Gjendet me fabrikë të mirë, fabrikë moderne dhe fabrikën më të poshtën në rajon. Ujolpeve! Hajde nusë reja jeme, këm me doshti qikën të jeme. E, ndash me doshti qikën tone, dhëtë me shkuat të selveti me të nëresh nusën se kej të nëresh si qikën. Selvetja Vranjevs! Metalbau Vranjevs, bën gilin dera shfore dush, dhe që apti përësin, a i gjilindjera t'i bënë kështë gjarë për bashkë, jeve që në të sovë, për jashtë të sovëve, me Talbao Vranjev, të besi. Nemi dyrë Gjermone, ka thona i mëshmi, gjithë kënë bënë kanë i derë, tash nuk i nevoj, se të me emi krije krej dyrë, mëse hëpë rastin
që ka të mimi, katën e parë, katën e dytë, katën e tretë, që s'ki ma njënaj, po që që dalin bëllë. Ka dyrë sa dush, kërej Gjermane nuk bojnë njëtë, për jenë të mira. Titit, titit, a të salëni Alberti, a për dhe kërtë mirë, ti këler, a për dhe kërë me të mokë, kej fermat mrapa, ku me shkue? Për zotit vrapë. Për të ato salëni Alberti, a i qyqe, i ki lirë dhe të mirë, edhe full të mushin natë, të veshti me herë. Kuku na jem! Urna! U e ku marë preze visrë! Edhe? Edhe jem nalë drejt rentaker! King rentaker, apo? Po, qëto, në king rentaker, na jem e ku marë 19.99! Hesh ma shtrajt asë më dirë! Kiri fin që i ri na jem, i lom, i a... Aaaa, na jem! Edhe shpote problema, shpote nevoj, pra zhjo tjetër, a? Kur zhjo tjetër, heq? Makina fringo treja. Fringo treja. Vetëm për 19.99 cent. Ma lirë, dhe si jere... Të siguruara full kasko? Full kasko. Në King Rent-A-Car! Rent-A-Car. Shafi, 65 vjeti bon a bëm nejt, a shko, pa që ta shko. Ku pa shko, ovir? Shushbre ku pashkaj? Pashkaj mu bo djali e ri, mu për tri, mu këno... Qe djali e ri, për ti përdo këtë pashka krejt, për shpar djali e ri, ti ku pashka mu për i ri? Shushbre ku pashkaj? Më bojt klokotit mu bo i ri, djali mirë, mu këno, shbra tje! Sajim, po zoti mërë më dhe mu të boneri! U që hëndë a janë? Ok, po zoti mërë më dhe mu dhe e benzejman! Ku? Më bojt klokotit! Më bojt klokotit, pashkojnë tonë, hajde! Dino Kompani, dizajnë të reja, elegante dhe moderne. Dino Kompani për mbi 1.000 lojët keramikëll i ka, pra Dino Kompani në Lipjana për mërëve që përën në pangoshin e të da apën. Dino Kompani. Qendra aftësimit profesional, Beauty Akademi në bashkëpunim me profesor të specializuar, ofron mësime për aftësimin e nxënësve, parukeri, grim, thonjë, manikyr, pedikyr, fenirim brazilian, zgjatjen e qerpikve, konturat të trupit, e jani binduni pa isuni me certifikatë njohur ndërkombëtarisht. Gjindemi të Bill Clintoni në Dardani. Toke, sa mire këna nërejt banje që në dashtinë, oke. Po edhe me dyr e drejtore plastikës, edhe gjilenderat aluminit për edhe që gjoma. Bale dhe se harmoni, shantë mirë, oke, kështë ka maru veç a gjole dhe ishë gjole mirë dhe ishë për bëshikë që asnje, sa shantë mirë, oke. Rëzniku plast, magistralen Prishtin Mitrovicë, sa kështë në vështë treqë, rëzniku plast patë. E mos haroni revistën tuaj tradicionale, më të madhën shqipare, Kosovarja. Ju mund të lexoni online vetëm për 1,99 €, vetëm klikoni në www.kosovarjaviz.com. Kosovarja juaj! Se kisha kuptu vendi im rrecaku çka ka për jetu. Por babi edhe gjyshi me treguan sot se ajo çka ndodhi këtu e të mërën e bon. Dit e premte djeli kishte li Dhe katër në lëlimi një bajra
isha shumë e vogël se kisha kuptim. Vendi im Reçaku, çka ka për jetu. Dite premte, djeli kishte lind. Reçaku, u rëthua paprit. Pesëm dhe janari dit pa fat. Dyste katër lule lime një bajra. Diçka tre, sonte çfarë kemi të veçantë? Sonte këngën Knoni. Këshurri shoqja? Këshurri shoqja që ka rritur nona, por me një vallëzim qesharak. A qesharak? Vallëzimi jo qesharak, po. Se a doni me hy botës humorit edhe ju? Jo, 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 absolutisht jo, jo, roli mi sot. Është si mes. Është pjesa. Skena për juve, Aurora. Dimi ja te kuqe, i e o, këshyri një shumë.
po shkonu se i e o u dhambar nesër po shkonu se o Ponaem, qka e ke zbukuruat pjesë andej? Për zotin mirie, ta kom qelë sonte konkurencën Jo, në konkurencë nuk kam. Aske, a? Nga jo modestia, po konkurencë nuk kam, edhe pse po shoh shumë fytyrat bukra. A, po këto janë bukuroshet shqiptare. Këto janë miset edhe misteret e pavarësisë, apo? Shpejti misterve. Përshëndetje, jemi mirë si u gjeta. Se po mdoket vezëdhënë s'ke metë kështu, për të bukuria se kindermen me konkuru, jo? Jo, as pak. As pak. Mirë, sa po kemi mbaru, gjësirë, sa po keni përfundu ju projektin tuaj Miss Pavarësia, po jo? Për programi Miss Mister Pavarësia dhe Little Miss Mister Pavarësia, unë bajtë në Prizrenë për herë të 8, për ndërë të 10 vjetorit të pavarësisë e Republikës e Kosovës. Ky program u majtë në Afron Ekskluziv, ku vajzat performuan nga Shqipëria, nga Kosova dhe diaspora, dhe fituesi është misi e cila jeton për momentin në Belgjik, ajo quhet Miranda Balaj, e përshëndesim nga televizioni. A pse Miranda nuk është këtu, eh? Jo, nuk është, ajo do t'ikë tash ta përfaqësojë në Republikën e Kosovës në Indi, gjatë këtyre ditëve. Këtu i kemi, në karikën e parë, kemi bukuroshën Luiza Hasani, nga Prizreni për cilësia parë e misit dhe është zgjedhur mis talenti si këngëtare. Edhe këngëtare, a në të ardhmen do ta kemi sigurisht me ndonjë pikë. Pastaj kemi këtu bukuroshën nga Gjakova, 15 vjeçare, Fationa Nagaci. Kaçurrelën. E cila u zgjodh shoshrusja e dytë. Prapë Gjakova e ka marrë honën shoshrusja e tretë. E pse shoshrusja e tretë atë kuror? Shqipdona Dolaj, me qenë sa është edhe Miss Deqani. Miss Blerta Europë. Blerta i merin nga Drenica, nga Klina në fakt, se thotë unë jem nga Dugagjini, jo nga Klina. Mirë. Edhe janë zgjedhur Miss European World, e cila do të merë pjesë në Beirut. Po këta Miss Mister Pavarësia, Little Mister Pavarësia. Rejoni zgjedhur Little Mister Pavarësia është nga Prishtina. Ju uroj suksese. Sigurisht. Ka qenë maj bukri. Prishtinas! Dhe këtu le të prezentohet kjo bukurosha vetë. Unë quhem Laureta Hykolli. Laureta Hykolli. Miss Mister Pavarësia, Little Miss, ha? Po vjen. Unë vin nga Peja. Pejone, moj goc Pejone, moj goc magjike. Kemi edhe magjikën dhe. Atër shkojmë? Po. Mirina falë që na po lëvizim me shkujtë. Tani kemi këtu Miss Bikini, bukuroshja nga Bureli, nga Shqipëria. Miss Bikini. Është jo keni pas vesh. Albina Likol. Jo keni pas veshun, ajo. Jemi të hendikepu me nisi kështu spranon, veç okej, në regull. Vazhdojmë tutje? Pastaj kemi bukuroshën nga Lipioni, Albiona Tasholli, e cila u zgjodh Miss Model of the World, që do të mbahet në Kinë dhe do të përfaqëson Republikën e Kosovës, pastaj edhe me një garë tjetër në Turqi, do të merë pjesë. Me qita sytë mdhajnë Kinë, ko gja problem, sa të ata i kanë të vegjër. Problem jo, mirë shumë. Pastaj kemi Miss Gold Gym, bukuroshën tjetër nga Shqipëria, dhe ajo quhet Viola Valteri, dhe bukuroshja e Prizrenit, Miss Fotogenia, i cila është zgjedhur nga fotografi Gjokan Morina, dhe ka marrë dy tituj tjetër, imazhi i Miss Butikut Arjeta dhe Miss Butikut Lavdia nga Drenasi. I Butikut Arjeta, shtëpisë më të madhe të modës në Kosovë që ka ekzistuar ndonjëherë, a? Po, këtë herë është një shtëpi tjetër e veshjeve kombëtare nga Prizreni me shpejtim krasni që nuk është nga Masar Kuksi, po e përshëndesim Masar Kuksi, një butikun Arjeta. Ashtu. Mirë, po këta misteret? Dhe tani këtu i kemi në mes Mister Pavarësia, quni quhet Advan Fazliu nga Podejeva. O, Lapion, si të ndëjoja! Pasta e kemi shëshrusin e parë nga Rahveci, quhet Endrit Gashi, dhe në zgjedhur shëshrusi dytë dhe do të përfaqëson Kosovën në Kinë në Mister Ocean 2018. Dhe nonën tjetër, edhe shëshrusi dytë, Valton Pireci nga Prizreni, dhe në zgjedhur Mister Inteligenca,
edhe ky do të merë pjesë në garat e për fotomodele dhe mister në Bulgari. Gjithashtu, më të harrojmë, se po më këshur shtrem pak misteri, po më thotë më harrove Bulgarin në Mr. Grand Sea Universe. Shumë marë ka në bo dhe bukur shumë që kemi qasje. Kanë ku ta shpallosin... Këto fustanet sponsorit ton, i cili kujdeset gjithë një butikun Lavdia nga Drenosi, dhe salonin e bukurisë Nesa nga Prizreni, me Nirmane Kryeziun, dhe Fatmirën nga Kozmetika Fasima, sepse pakta nuk do t'ishin një gare bukurisë, sepse ne... A pju përkajnë sponsorit, ha? Ne kemi... Po gjeni akoma? Ne kemi sponsor standard... Sfide madhe ti shpejti më? Është gogja sfide, me qenë se po prijetoj qaset e fundit, sepse do t'ik në Amerikë, ju thashe edhe herën e kaluar, veç e në ka ardhur garancioni, ta është veç aplikimi gjatë kësa jave. Kushe di atë letë rompi, ta shohim, ta shi... Shumë suksesa? Faleminderit. Unë dua t'ju uroj gjithë shqiptarve urime nonave, të të marsin, me qenë se unë nuk kam non, e këzovë që ju që keni, unë nuk e një nonën time, i boj 21 vit, emocione kam pak, thashe dhe pak ma herët, po marë parasysh, kudo që t'jesh nona ime, të dua shumë, më mungon, edhe urime të të marsin, urime mësuzve, ditën e mësuzve, dhe familjes jashore, nderime dhe respekt për sakrificën dhe vlerat kombëtare që i ka bërë për Kosovën, për shtetin dhe ushtrinë qëllimtare të Kosovës. Faleminderit juve, zotri Naim i Rrie, më falni pak e me emocione, e përshëndesë kolegut e mijin, Hazër Bajraktarin dhe profesorin Nagji Kuçani dhe drejtorin artistik Masar Sinoni dhe Lindita Hoxhaj. A i kemi përshëndet të gjithë këtër? Që të posim besim kërkujt, sepse kjo është një sfidë. Ne, duke kuptuar punën tuaj të vështirë, së është gogja vështirë që të merresh me artë, me skenë, e sidomos me pjesën e bukurisë. Fotografi i cili mësë më thotë Gjykan Morina, sepse e kemi përbalë. Së të kemi harru më Gjykan, a ke fotografu gjatë tërë emisionit. E po, ju faleminderit juve. E kishim konceptua kështu, që t'ju kemi edhe juve prezent për ta respektuar punën tuaj që e bani, që ingranoni gjitha tri e treja në një aktivitet bukurie, edhe nga gjithë trojet shqiptare, i dërgoni gjitha ndejnë për botë, edhe kjo është bukur, ne ju mbajmë duart për këtë. Dhe vërtet, ishte kjo e tëra, Mihri. Flani mirë, e ndroni bukur, zgjoni në pace, natën e mirë, miru pafshim javës tjetër. Mirë.